kreatori më i mirë shqiptar 2011. Agjencioni më i madh i modës në Kosovë, Getsian Fashion Group dhe Radio Televizioni 21 risjellin në ekranet tuaja evenimentin më të madh të modës në Kosovë, kreatori më i mirë shqiptar 2011, edicioni 5. Një spektakël që si asnjëherë më parë mbushi sheshin 21 me adhurues të shumë të modës nga të gjitha trojet shqiptare. Kreatori më i mirë shqiptar 2011. Kjo mbrëmje gala do të transmetohet të shtunën në ora 20:10 minuta në Radio Televizionin 21. Getsian Fashion Group dhe Radio Televizionin 21 gjithmonë në shërbim të së bukurisë.